Transformation Sa shu dhe dyru me ma marrë i zyru sepse ishim këtë kohën online, në online nga shpia, vjej momentin në shpia aty, zë gjumë i aratia ah. dhe të... Kër jenë zyrë... Ah, zyrë është gjithmon më këshu. Do të mble dhe këtonë, se dipë se kesh ku dhe dhe shpia, tu, sa në shpia thu, për shtërije një qikë. në i herë edhe në shpia për në atë rehatë. <laughs> Mas dëmë djetës ne kam këtu në shtëpi, mund të punojmë pas 12. Pas super je zarum. Edhe unë përshëmë në e projekt që kam ka në këshu në the side, ose këshu në në laptop, ose këshu, për po pas taj bëhet, vjen një moment që fillon fiksojsh, atë po. shpi dhe nuk e le më punë në farë, jo, dhe bëmë dhe, kan dhe keqë në njërë. Po, e gdhej do më, unë un kam një në shpi, i laptop që është workstation, e kompjuter një madhë që jam që në zyrë edhe ka herë zonë që nuk më bë dot në render në gjë ai laptopi sepse mm -hmm. ndaloj <laughs> më. Po. Të derën më ngjas. Po ja të më. Po tani me këto rendera për shume për çfarë bën për produkte për përgjere, produkte, për gjëra. Produkte dhe un këto kohë kam bënë shumë. Vetëm afro edhe me... i çik ah, më shumë. Okej. Okay. Kemi këto kohë kam jam marr shumë me product design, pra pjesë tushimi, sidomos. Mm -hmm. Dhe ka kërkesë shumë është e papar kërkesa sepse edhe niveli është shumë i mm -hmm. poshtë asaj që kërkohet <coughs> minimumi. Edhe aty po tentoj të bëj edhe vizualizime, pra atë formën që ti prezanton ta qosh në 3D, pra ta kuptojnë klienti. Mm -hmm. Gjë që mendoj që duhet i mshojmë shumë kësaj pjese. E kuptoj. Pastaj ka edhe pjesë, edhe me sinema shumë jam fiksuar tani me këto stimulimet edhe bukur. Ka marrë kartë grafike të freshme. Çka kartë? Këtë 3080 të RTX. Mm -hmm. kjo që është me kjo reja? E reja, ka dhe 3090 të po 30 të dhjetën ka marrë. Sa giga është? 12 uh, në duke, 12, mm -hmm. po frishme, rat, në... e frikë po shumë, rahatë. E ja, edhe unë kam këtë uh, të Nvidia's M4000. Po, shkati? kam punu me M4000. Po, kam këto RTX kanë dalë që i përdorin edhe për mining, Mhm. Mm po janë kështu sa dalin janë out of stock direkt se direkt për Bitcoin. Ja kuptoj. Ëh uh, mirë, e kuran rrofsh që erdha që morë pak ko ëh që ti se këtu më në. Unë fillova pak kështu më në si në kafe. Të pa që kështu e të improvizuar, që me thënë këtë bisedën. Um, ti ke studuar për design, të Universitetet e Pollis. Oh. Më pas ke jë marrë me projekte të ndryshme, Projektet që di unë yeah. në tepër janë kjo um, si për që ti ke kryuar në ndihë dhe në fushën e ushqimit me chainin, rjetin e ha burger. hamburger. Pastaj, këti ke pas dhe një zërë grafike që punoja, oh. um, Paka shumë po ta mendosh sot çfarë bëj është çfarë kam bërë gjithë jetën, sepse kështu ka filluar edhe rrugtimi im. Mm -hmm. që i ri pra flasë që në gjimnaz, e, ka qenë një pak i çuditshëm por edhe i bukur, sepse mm -hmm. isha gjithmonë mes bilës me prezantime po ta da thon, dal prezantim dhe kisha marr një thik edhe një maus. Se në fakt ishte fal. <coughs> ishte ajo përditshmëria ime se unë që kur isha në gjimnaz, fillovat të mësoj pjesën e dizajnit, pra mm -hmm. programeve, nga ana mm -hmm. jo artistike, por teknike, po e uh mm. -huh. quaj. Edhe bëja shkollën, shkoja ndimoja babin në, në biznes, mësoja pra dhe zanatin, sepse ne kishim një familje që mereshim me industrinë e mishit për i tre brezash, por gjithmon isha kryos të kuptoja dhe biznesin. Mm -hmm. Dhe koha që ngele isha gjithmon para kompjuterit, absolutisht, duke mësu Photoshop, 3D, gjith paketen, Edhe ky rrugtim më kanë ndjekur edhe më vonë, pra edhe gjatë studimeve. Unë pushimet verore shkoja prapë tek babi sepse s'më më ngacmonte pjesa e biznesit. Dizajni kisha shumë pasion normalisht. Edhe thosha nuk i dihet, do ta shfrytëzoj në një formë të caktuar. Pastaj vjen pjesa e akademis, shkollës. Okej, okay, shumë intensive e mbyllim me sukses edhe bachelor edhe master në Polis isha një pikë kritike se çfarë do bëja. Bërë goti, do të thonë isha bër gati do kthehesha në Kosovë, do ikja, do rri këtu, ishte një kështu të këndshë i çuditshëm. Mm. Ja. Dhe më vjej telefonat për për Hilbertes nga Polisi. Edhe më thotë kështu kështu filan kompanini studio, thotë kërkon. Okej. Okay. Tash që nga shkruajtur tre në Tiranë, se Tirana ka i vorbul kur futesh nuk të lëshon. Nuk të lëshon, okay, po. Edhe shkoj intervistë kishte disa që do të intervistoheshin, unë isha me gjinse shyra, më kështu, shoft tjera që po intervistoheshin me kollare, më kështu, dhe thashu, s'ka më gatru institucion e këpëne. Edhe, oke, okay, ishte cool me, me tseon, me Klodin, që kemi shumë i cia dhe sëtë. Sa hyu, na im pak më pa të qeshë, dhe isha shku si indiana dhe. Edhe, oke, okay, bëm intervjisë, më tha, djerët, fillaj e punë, fillum, <coughs> Ky ka qenë momenti pra kur shkuta nga shkolla dhe fillova me me hy. Edhe pse kisha vite që punoja freelance, domethënë s'kam dalur në ai moment. Dhe këtu filloi pjesa me me u marr me me, me agjencinë po them. Aty kishte i rritëm gogja, unë drejtoja departamentin e dizajnit, shumë projekte dhe klientë global, domethënë që ishin që operonin me me pikat e tyre të në Shqipëri. ë Për mu ishte sfit sepse unë më dha shumë përgjësi që në fillim. Se kreativ direktor i levizi dhe unë, oke, okay, do drito shti. I kisha me frikë në fillim, por normalisht me ko e kuptova filozofin që, që funksionon të aty. Edhe fillum, ishte shumë ndryshë nga jo që ishim mësu, sepse kërë jenë pjesën e radimike, e merë shtruar, kekon për konceptin, të zhvillosh, të elebrosh, dhe kështë dhe pun që e donë të djehë. Po, Shqe si që si edhe shpesh kjo edhe të dëmton, por edhe... Po, të skalit një Po, të skalit dhe, të dhe të. i, i, filon një gjendër të sa situata që filon një e drejtim në disa gjëra dhe shumë Më shpejt si sa po të kisha atë kohën e relaksuar po themi. Ta. Që në e relaxia dhe në që në një pafundësik shu që zgjem zidhje, ma. Por që ishte bukur, pjesë agjensisi ishte e bukur, Un gjatë kohës kur punoja, kisha tentu dhe një biznes që kisha bërë një tip social bar ku aty eksperimentova po themi edhe pjesën e, e burgerit. Burgeri ishte një gjë që mund të kohësh ar në Tiranë. Çfarë çfarë thoshë bari ishte kënd false, ndoshta se kam Jo, ishte kam një bar, mora një bar domethënë, ndolli diku te gjutë uja, nga i shok i bashkëpunim mm -hmm. edhe do me eksperimentu si gjë. Ja, edhe futa burgerin, një input ndryshe nga bari po them. Mm -hmm dhe vura re që filloi me pas impakt. Po e pëlqenin njerëzit, por normalisht vendi ku operoja me student nuk kishte po themi atë feedbackun që un doja, edhe financiar flet. Mm -hmm. Dhe kshu ça bëj unë marr atë idenë e burgerit e lën sirtare dhe e disha që do vinte një moment ku do ta nxjerrja atë gjë, mm -hmm. sepse çurshar në Tiranë kisha shumë peng burgerin, sepse në Kosovë është si kulturë, po themi pak më shumë burgerin shumë vite por pra ishte i produkt që hanin njerëz dhe dhën dietë me ngjas pra e fillonin kështu si si brunch edhe kur vija në Tiranë jansh... sidomos kur ke pinë çik një natë për pa po po burgeri është kështu ilaç do no? mund si dhe me i po, bir po ilaç sepse ka proteina dhe e të dhe të mbledh si... <truqë> <parë. truqë> <të> një birrë unë koma vazhdoj e kam si pas paçën po fik tani kemi që ka alternativa. Edhe gjithmonë më ngacmonte kjo që nuk gjeja burger të mirë në Tiranë e duk, edhe eksperimentova e poshtë që po pëlqej edhe kisha lënë si ide që një ditë do ta nxjerr në pamë. Un për fat mirë kisha një recet familjes 50 vite recet mm ishte -hmm. diçka pra, burri që ne bëjmë te ka burger është një burger autentik, pra është një shije shqiptare, pra nuk është një burger i stilit amerikan, se shumë njerëz rrugës komentojnë, mundohen të japin mend po po të shohësh historinë e burra në, në për botë se cili shtet ka i formë të gatimit në mënyrë një lloj një mishi që përdor pjesë kombinime pra është një gjë më komplekse se sa ne e mendojmë pra një buk me qofte brenda nuk është pra se cili ka të pjesën origjinale të saj edhe për fat mirë unë kisha deri diku edhe ndërkohë që punonim vazhdoja edhe gjithmonë po elaboroja në mendin time si do ta zhvilloj një ditë takom përmes punëve me Rionin që jemi ortak edhe imagjino tani një designer dhe një arkitekt. Kështu <laughs> që ishin gjithë u çfarë do bëni pse në gastronomi. Për fat mirë të dy shumë pasion në kuzhinën, edhe duke fol, duke diskutuar, joni kishte një ide për të marrë një brand global, pra gjithmonë kishte pas shef dëshirë. Dhe i them dhe unë idenë time edhe dhe thot, ok, pëse mu ta bëjmë vetë një brand, thot. Brand lokal, një burë vërë shqiptarë, më të Edhe më bëjmë endë, ka qenë shumë e burë pjesa e emrit, sepse jam marrë edhe me pjesën e komplet brendimi të gjithave. Kam qenë me i klient të që është klient global me një rjetë të, të qonë është madhë, dhe ishim takim nga zyra, po flisnim për një strategi marketingu, dhe un për më për të parë që s'kisha farë më ndin, kisha shkruaj të fjallën hamburger, edhe po e shifja, ndërkohë që e fliste, unë po, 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 i thosha, po, do t'i bënë, do t'i bënë, unë kisha këtu fokus. Dhe unë nuk kisha do më akoma s'kisha rritur të kemi. Dhe që farë bëj, po e ledzoja shumë herë dhe i bi një moment x mës. E dhe thëmë, okej, okay, ha burë, u gjetën. Mm -hmm. Ishtë të këshu simple, e moment që asë nuk e prisja, okay. Dhe aty në moment të akim, po më u me uqu, me vrap, më ullë para kompjuterit, me bo designing, shu, dhe isha komplet i exaltu, me zi po prisja të baronte. E unë po më qesht eftyra, që më shifti që kam, dhe më kësha Dhe me, e kështë e isfit, gëgjare madhe. Oke, okay, e emru jet, ulem pastaj, filloj me brendimin, normalisht se ishte edhe a pjesa se si do trajtoj, si i mosh. <coughs> ja të regoj edhe rionit e emrin, i, i pelqevu, këtha jam dakor direkt. Oke, okay, u bë brendi, produkti ishte, pra nuk e kisha frikjen, tani do vinte pjesa financimit. Që dhe a ishte i sfit shumë e më dhe, sepse ishim të dy të tërin, pa një investitor nga pasë e gjejmë formën e investimit përmes një kredie nga familjar, rionit edhe çfarë kishim forcat tona, domethënë komplet çka kishim punuar të gjithë edhe eksperiencën, çdo gjë është karkum te biznes. Edhe fillon burgeri. Fillon si një nis më shumë si pasion, pra nuk e prisnim atë pjesën e suksesit atë shpejt, po themi. Unë e kisha bërë një parashikim. Thosha ndoshta nuk do kuptohet direkt, do duhet pak kohë sa ta kuptojnë, bam. Por ndodhi kundërta. Çukur u hap, ndoshta ishte edhe një produkt i si dhe një produkt i mirë në një njënko, U pëlqy. Që ditën e parë njerëz që na nifnin, njerëz që kishin ardhur sërish. U mbush edhe kështu ishte kështu surprizë, wow. Çfarë do tani, çfarë do bëjmë sepse e njifja biznesin, por e njifja në një, po themi, mentalitet familjar të drituarit, jo, po themi, si, si për mars. Sëpse unë isha designer, dhe duhet të mësoja shumë gjëra gjatë i ruptimi dhe vetë, me, shumë sfortë Dhe, shumë bashkë më të dy, po mundoshim të kuptonin ku po shkojmë, sepse në një, një trekë si tirana, shumë e vështirë të futesh, pra, sepse po të bësh një llogari sa ka biznese që ofrojnë në gastronomi. Ëh, domon për kok banorit është i shifra alarmante, do të thuaj çopë ndoll, por i bie gati që çdo njeri po hapi biznes me ushim ose kafe, bar. Të dhe, e mendojnë si rrug të shpejt, të shkurtër për për krijuani rrug, themi. Edhe fillon e bukurja kësaj është se punova shumë edhe me branding, fushatat ose para fushatat, para se të lanqoheshin. Në kan... falë për ndërprez, në qa viti është? Atërë në 2017, në po, 2017 ka fillu punimet dhe në mars 2018 është, është hapë që peni, po temi në bas e kemi hapë shu, dhe hapë një me në 19, më duket, po, e hapëm e 18. Ta. Kështu që do hapnim se s'bën mas dite, se më ishte fiksu sepse po zgjat është imponimet, se ti e di si është këtu kur merr këto ostallare. Edhe ishte një pafundsi, por kështë dhënë një efekt mirë, sepse kishim nxjerrë i banner që kishte mm -hmm. shkruar 50 vite recet dhe njerëzit bëshin kurioz çfarë është kjo, kishte 6 muaj që rrinte ashtu bani. Mm -hmm. edhe kjo dha një efekt që njerëzit kur u hapën merr e uh, një pikë shumë e bukur e ta burger ka qenë pjesa e emrave të produkteve Duke qenë se si kishim një produkt autentik shqiptar me një recetë 50 vite dhe këtu ja veshëm pjesën e tradicionale, pra sepse ishte një produkt që unë isha sharrit në familje me produkt. Fillu me emrat. Pjesa e emrave dha një kontribut shumë të madh. Vendosëm që duhe qenë se si ishte i produkt shqiptar dhe emrat ishte shqiptarë. Edhe fillum, si që ke pa emrat janë Ilera Ndjathi, Glau oh. Panceta, Teuta Pula, Mimoza nga Fshati, Gen Veza. Dhe që fërë ndodhi, kër ne ja o njerëzve, sepse par, edhe, edhe parë se të apnin, të dyve, si mu si rejonit gjithë në të orgu që rrinim ne, në thëshin po jo burgra, po jo në mësim shurë, si do e cishë në gjithë skeptik mbi i den, të dy ne e besonim shumë. Kishim do më thonë një ndjesi shumë të mirë në i kësa gjëja edhe kur i vu mëmrën të aty, dhe ishën gjithë, o më mund se do të tala njërë, që s'ka më si që e janë emra shqipë, se s'do me vërdora atë pjesën klishe, që i zburë, shumë. Edhe fillojmë ne, edhe gjemë më bukur ishte, sepse i qukuru le klienti, kërion të një, një relat direkt me biznesin, pra, ti aty kësha arritur që 50% tja kërjojnë një impresion të mirë, sepse i qukuru ulejnë me menun, fillon të me qeshë, Pra që këtu fillon të direkt të impakti pa, pra parë. Ajo ideja që të ketë i tjeti diska fani Bravo, që të A i dhe... kërullej direkt pra ti e ke bërë për qeshur, kjo ishte sekreti i pramë. Se njëri u në momenti që viziton një ambjent, në rrallë parë duhet në djetë mirë. U uleshin, e ledzonin, shumë për i tyre ishte fani gjenë në emrat e vetë, dhe thoshtë unë jam të uta, ose jam dardani, jam glauku, jam genti. Ah. Vinte ai nuk e kishte iden çka ka gjenti, pra do bëj gjent thosh të, të zgjut ja di vetëm do ha se është në emrin tim. Edhe normalisht edhe elementet brenda, brendimi, atmosfera, me interiori në morën vetë, e jo një të shtëmarë gërë gjabë. Sëpësi ishte i vendi vogël, duhet të bëj i zidhje arkitektonike shumë smart, të shvidzojnë maksimum. Dhe shpunu shumë për, për planimetrinë, si se do të organizojë gjithë shkanë 20 metrë katëror, dhe të zinë të njerës brenda dhe punuam, doli gojë atmosferë brenda dhe pastaj erdhi edhe muzika, sepse njerëzit mendojnë që ti e bën një biznes, po një biznes e bën të jetë i kompletuar shumë element, pra nga dizajni, ë po them interiori, muzika, veshjet, çdo gjë, pra ajo që ti përcjell te klienti. Ne gjithmonë kemi pasi filozofi të old schoolit. Which is a bourgeoisie Po, Vinte po, e ka atë mudin edhe gjithmonë i shënë një muzik old school, me qik volum më të lartë dhe jepte një për vibe aty brenda dhe kur hyni njerëzit ishte kështu direkt përfshirë me, me, pjesën e saj brenda. Edhe kështu eci si dhe më thonë, u konsolidu si pikë edhe filloj u zhërumë pastaj. Sepse e panë që po, po vinte shumë gravitet në një pikë dhe Kjo është pika ku duhet të kesh shumë kujdes sepse në momentin që të vje gravitet, ka është që është edhe kapacitetës, pas të apsire, si dhe mund të mos të apërbalosh. Edhe u, u mëndu që të bëjë një shpërndar, e studium pak zonat, nga në avinin klientët, edhe si mund të ndonim, sot jemi në mësimëshur të këtë liceo artistik dhe të këtë stadium i arena premë në to tre lekuacione. Ra no, keni keni hapë the pick Arena no? Po, tek arena jemi me një bashpunim mm -hmm. pak a shumë, pra është një bar Champions që që është mm -hmm. pranë stadiumit. Ëm um, na ofruan kuzhinën sepse si duket normalisht gjithë duan të bëjnë atë që dinë. Mm -hmm. E kjo është gjë e mirë në herë që të mos gatrohesh me 500 gjëra. Dhe çuna të bashpunim tham, okay, tham, merr një hapësirë në kuzhinën, ne kemi barin edhe është bërë bashpunim, po themi i tillë, edhe aty jemi me produktet tona, pra në këto tre lokacione për momentin. Kjo është pa shumë pjesa e burrit, ë që unë e kam shumë për zemër është përditshmëria ime, dëmë thonë është gjysma e ditës time të punës dhe gjysma tjetër i takon dizajnit, pastaj mm -hmm. s'u vazhdoi sot edhe me studion. E kuptoj, jo një nga pjesët që më ka lënë mua pak më shumë për shtypje përveç produktit që është shumë special domethënë është e para punës buka që është pak po, pa. më ndryshe nga këto bukët që po, bukën e bëjmë dhe tradicionale pa, pa, pa. E, Edhe të... është se unë harrova ta them fakt të pjesë përveç pjesës që kemi neve të qoftës po themi që kemi autentike tonën edhe buka është po ashtu autentike em, kemi recetë uh, origjinale të bukës briosh që bëjmë çdo ditë freskët është shumë e veçantë pra nuk është në një tag pra prodhohet veç për neve edhe ajo është pjesë që gjithë njerëzit kur përvojnë sepse ka atë butsinë gjëra edhe pra produktin e në vetvete është shumë i i, i kompletuar për fat. Pastaj ishte edhe kjo pjesa që nga produkti që ti konsumoje, ë uh, ishte, domethënë, un herë të parë e kam provuar delivery, domethënë ka ardhur, nuk është se kam von kam ardhur që e kam provuar fizikisht. Të, të fizikisht tek vendi. Kjo për shumë arsye të ndryshme, kjo përse do të provosh një produkt, po nuk ke gjithmonë mundsinë që të, të shkosh, të shkosh no, diku e, ose ndolle, të ndoll, jo, okay. uh, apo uh, të vihesh ose e fillimisht produkti të prezantohet nga një shok që e ka provuar nga dikush tjetër dhe thot, hajde e marrim këtu dhe e provojmë, edhe, prëvojim, edhe uh, kështu ka funksionuar, është edhe teknika, pjesa e duke pas shoqëri të e dy të ndryshme gjithmonë mm. pra Kurani ka thënë Elio se gjithë kanë kanë pas një një e kuptoj. Po ka qenë një pjesë interesante, pjesa paketimit që më ka lënë shumë për shtypje, domethënë se un kur je që e me e porosit në jo aty tek vendi, e para gjë që ti të bjen sy është Paketim. paketimi, që merdi me letër, domethënë diçka po, ndryshe nga recesja ne... e, e bardhë që fix <laughs> i paketojnë në qënë gjithë. Në fillim me, nuk kemi. Pastaj kendi... edhe burgeri po, brenda që kishte ato letrën me ato vizatime, po, domethënë gjë shumë speciale dhe e menduar. Ne këtë gjë në fakt që në fillim e kemi menduar, nuk përdorem çese fare pra është të gjitha janë me letër 100% recikllueshme, edhe është produkt e, letra që ne përdorim është letër ushqimore, pra mm përdoret në fushën e gastronomisë, pra e, edhe e printuar që është nuk ka ndonjë dëm sepse është me certifikime. Edhe Ok, thamë, po e bëjmë me letër, po ta bëjmë bukur, e? Ja, se oh, ke shumë që e bëjmë me letër, por të shkruan e të ju bëfë mirë. <laughs> Shë që edhe detajt janë të mëndu me gogja. E, është e dizajnuar komplet ka një letër ushqimore që ka produktin dhe vetë qesja që i bën brenda është për letra. Pastaj pjesa që ë uh, produkti tyn tamam zemër është që të gjendet aty ku ke më shumë nevojë. Ah, okay, kjo. <laughs> Fix. Kur je në nëren shtatë ke u numi. Po, okay, e <laughs> bën <laughs> më. Edhe që më kujtoa tani kur erdhëm në Porosit <laughs> se ishim doani ishim aq lodhur sepse kjo ka qen edhe një eksperiencë ne shumë këto 2-3 vite të fundit e kemi për e kemi provuar burgerin edhe outdoor, pra si hmm. funksionon në për evente. Ni ndërto po themi që ka pas shumë sukses, ka qenë unum, E, logajtë ishin gati 20.000 veta dhe duhet të shërbenim dhe problemi ishte se të gjithë vinin të këneve në kishte 8 subjekte tjera më ushim vinin të këneve dhe bëj rad dhe unë që isha në tjera e të këpëtër për një moment të gjemë festival e... në të hash makaron pa boj fix është ty mi që tërhet, të kishte bëj tre brende tjera pa boj këtë një hamburger një pi burger tani gja dhe të surpriz që edicionin tjetër do jemi ne me ushime do bëjmë gjëra shumë speciale. Okej. Okay. Kështu që, që kur të vish do kesh mundësi me me provu mudin okay. e aburrit me produkte tjera. Okej. Ëm është interesant sepse edhe aty na ka bërë më kuptu që produkti pëlqen, sepse të shërbesh për 20000 veta ishte shumë sfidë. Dhe jo shqiptar. Dhe jo shqiptar dhe kemi pas një feedback të papar, pra vishin të huaj e, e mbaj mend dhe një danez, ishte nga dhe një Njënjë marka, e dhe thot, thot, sot tani do ma qëras një tha se kam grën të, të sot. Edhe unë që isha të e po, alë këshu të ashtë vërë këtë, me ashtë kërë, kërë vërdoz ja, nga burë, e Edhe i thashë, jo e vërë zda shërbej, dhe ashtë janë shumë të të kërë i në grënë, thason të thaj, kam se nuk i ndje i fare edhe. Ok, dhe ashtë kërë është një komend që ne apë shumë, se produkti, onë përësisë është fast food, po e themi pa. pak ma... ma kuptueshme për të gjithë, nuk është i produkt që trendon, duke qenë se produktet janë shumë cilësore. Pra buka bër vet mishi shumë cilësor që ne kemi çi e parë mishit un shkoj vetë zgjat pra një sekret un merrem me, me prodhimin gjithashtu pra duke qenë se është i recetë familjare me bajn pak sekret she merrem un edhe me këtë pjesë edhe e shifja që njerzit doon mund tani, shum, të hanin atë shumë se që vinte një moment ardhën se sa hanë a kishte i çunë shërbeva un edhe tha, ma bëj një, tha se s'kam grëni, tha është pun të pash, para 10 minutave, dhe jo, tha unë Pra, aty është një, një, një parti me vete të aburri, shu që ne lodhëm i shumë, se të shërbejmë, diku shërbejmë 3.000 veta në ditë dhe shumë sfit. E, e është dhe përgjësi, sepse janë të huaj, do të ambash në kontrol dhe shërbimin dhe cilsin, se ke, ke të bësh me, me njërë që, janë kritik po themi se ne kemi kështu që pos na bëlqeu shkojmë me shajm edhe ikim do sa i vjet ta bënom aty pos i bëlqeu. Edhe kështu po e tentojmë pra dhe këtë ver po e mendojmë si alternativë që pse mos themi edhe me food truck nëpër plazh. Mm -hmm. Po e, e kemi si koncept, po e zhvillojmë kemi disa vite në fakt, por dhe pandemia normalisht na na uli çikrimin. Kështu që po tentojmë edhe në verë sepse e pam që pëlqejet nga nga njerëzit edhe në plazh, edhe pse ishte produkt me mish spësim. Kjo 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 është para shumë rrugtimi i kësaj gjë. I ha burgerit. Uh, mirë, ëh uh, pak a shumë ëh uh, po ndezni. Po ndezni. Ëh <laughs> <laughs> uh, domethënë është një ëh uh, një farë mënyre ajo që ti the është që nga një vizatim shumë i vogël të fillon të motivon, të fillon të krijon gjithë konceptin edhe ë uh, më pëlqen deri diku ku ti fillon nga brendi për thënë, po, të krijuar në më thënë dhe produkte, po brendi është aji që të... Aty, kjo është një pikë shumë për të në dërgjidhje në brad. produktit me... Unë këtë mundohem të, të po themi të transmetoj dhe tek njerëzit tjerë, tek klientët e mi. Unë këto koja jam marr shumë me pjesën e product design, tek pjesa e ushqimit, pra hmm. jam marr shumë me fabrika Sallamaria, i djathi produkte të tilla. Po më është shumë sfida, sepse në Shqipëri ka një ngjeci në, design, po ndodh për shumë faktorë. Dikur e më që ndoshta s'kemi dalë dhe s'kemi parë dhe prandaj nuk dimë dërsa sot nuk është se s'kemi dal, sot po dalin njerëzit, po nuk po e perfekt dhe kjo ma abit, sepse, pra dalin shofin si qëfar bën bota, edhe këthehen dhe rrin aty guan qenë 96-ten, si do mështë e pjesa e paketime dhe, edhe jam mundu të azbuloj pësendo kjo, që rrugës kam arrit të gjej disa pika pësendo kjo gjë, shumë shpesh, në në takime me këto supermarkete që kanë fabrikat kanë gjithmonë atë frikën po un kam 20 vite mua me ec produkti pse duhet ta ndroj nuk di nuk di edhe un si ti përgjigjem shumë raste kupton jo kam frikë se si do mbieri puna Pra është gjithmonë një frik nga ky ndryshimi, nuk e kuptoj pse pse ju vjen kjo. Nëse të qenurit një gjithë njerëzit e kanë frikë ndryshimin, po puna është kesh një pse do ta bësh atë ndryshimin, a aty aty dua të dalë, sepse shumë prej tyre ë sot kanë probleme edhe teknike, sepse unë e njoh shumë mirë nga ana teknike pjesën e paketimeve. Për fat të mirë unë ndjek deri në prodhim pra kur bëj një produkt, shkoj tek fabrika, e ndjek prodhimin, shoh ngjyrat Shumë për i tyre kanë edhe defekte në paketim dhe shumë shpesh ju, po themi, kanë një firot madhe, sepse mund tjetë paketimi që dëmtojt let, ju shqyët edhe, unë ju listoj gjithmonë pëse duhet të ndrojnë. Për i thërëm, një, është imajë, shumë i rëndësishëm, dë, e ke sigurin më të lartë të rritjes produktit. Në momentin që a konservohet, po themi, në një përplasje se ti nuk e di se si mbahet një magazina në kushtet ku e shet transportimin. Po edhe ti masnaja që merr mbrapsht është një firë shumë e madhe të produkteve dëmtuara. 3 është pjesa e konkurrencës, sepse sot çfarë ndodh unë ja u shpjegoj, ti ke kët produkt, konkurrenti yt ka bër kët produkt. Cilat pëlqen sot tek ti? po tip, se do të t'jesh këtu, jo kam frikë, pra gjithmonë është një frikë nga pasë. Mm Edhe mundohem që gjithmonë t'i bindë është pak e vështirë, me diso a kam arritë, me diso a jo, e, sepse normalisht edhe i kuptojnë të një të e, duke hy vetë në si përmarje, që është një ndër asyut pëse kam hy në si përmarje, se doja t'i eksperimentoja që do të është të bësh design dhe t'kesh klientin për balë. Në këtë rast në tim, unë jam dhe designer dhe klienti dhe kam kuptu që shpesh edhe unë kam pas gabimet e mija si dizajnë. Pra, kur jenë si përmarje, ketë sa gjëra që do s'do do i përshtate shtregut, por nuk duhet të të mungoj guzimi për të ndryshu. Edhe këto pjesa përgjetimeve shumë shpesh penalizohen Shqipëria edhe nga mundësia e printimit të tyre. Po pra, është kjo industria e printimit, gjithmonë sh... kur rrimë njerëz, zingacmoj për shkakun, sidomos disa sipërmarketë që i njëri që po investonte me një hotel, i themun, me ato lek do kishe bërë një fabrikë, i them. Tha, çfarë fabrike? fabrike? Dash paketi mësh. Tash po t'jap një ide, 1 milion dollarë më pra. paguajmûn një pjesë, <laughs> sepse ka shumë nevojë të gjithë fabrikat që janë në Shqipëri, po themi pa frik, 80% që i bëjnë jashtë. Në fakt nuk janë shumë pajisje të vështira për t'u gjetë ose shumë ekspensive një supermarket me i kapital mund ta bëj atë fabrikë dhe ka treg. sepse dhe rajoni ka nevojë dhe dhe Shqipëria ka nevojë. Edhe shumë, me këtë pjesë jam marrë goxha sepse është e nevojshme. Do të mjafton të shkosh në një market në Tiranë, në Shqipëri dhe të ndjesh po themi maniakët e paketimeve që janë italianët, por më gjithmonë unë kam diferencu nga të gjithë ka shumë input të tjera nga Europa, por besoj italianët janë ata që thynë çdo barrierë dizajnit. Produkti i tyre flet që në paketim, sepse i japin shumë rëndësi dhe ndjesisë që në momentin kur e kap materialet e, që i zgjedhin. Plus është bërë edhe pak e, e, e një temë e e madhe pak tani kjo pjesa e krijimit të mbetjeve që janë të pariciklueshme për shkak krijimi krijimit paketimeve pak me me letër, me karton, është një me... nevojë shumë e madhe për të kaluar aty. Po, po këtu sinqerisht po sikur s'po duket. Jo, nuk duket shumë. Unë nga që i studioj shumë paketimet dhe lexoj, normalisht i ndjek çfarë ndodh. Mbetjet që shkaktojnë produktet që ne konsumojmë në mënyrë të pavedishme çdo ditë. ë janë mbetje shumë bëja për, për planetin. E, kam bërë jari eksperiment, kam të nëtuar për një avë të mbledhë veç paketimet, pra pa mbetje ushqimore, në një qese. Qëfar kam konsumuar unë me përshortën në një avë? Shtë frikshme se sa një individ në një avë konsumon produksit mos plastika, prezenca plastikisë është është e frikshme domethënë po të fillosh ta mbledhësh në një muaj dhe në një vit do të duhen nga e magazinat më e pra një person imagjino sa jemi të gjithë edhe këtu ka një nevojë shumë të madhe për ndërhyrje sepse letra normalisht jo çdo produkt mund të funksionoj, por ka shumë produkte që s'ka nevojë për plastik. Mos themi që e, thasin që ka letra e ndihmon edhe më shumë disa produkte, kështu që ka dhe vlerën e vet për për pra kartoni, sidomos tetrapak mbylljet. Pra ka mundësi, por normalisht edhe bizneset këtu janë të kufizuar sepse edhe minimum orderi që kërkojnë në për vende të tjera për të prodhuar shumë i lart dhe këto janë shitje në nivel lokal. Në import lira është shumë e lartë dhe nuk nuk, nuk i fajsojnë shumë shpesh. Pra po besoj që po a fillojnë me kuptu sot shumë biznese e në Shqipëri, kanë fillu me kuptu pjesën e paketimit, dizajnit, sa i rëndësishëm është dhe po ndërhyjnë. I shofë ka disa që po bëjnë realisht gjëratë bukë. Kjo në hapë rrugën në gjithë neve që të përmisojmë, sepse du të pasë parasysh që një produkt është një pasaport e një shteti, kur ti, sidomos e qënë atë produkt, se ka shumë produkte që dalin një Shqipërisë, por më beso janë disa produkte që unë nuk e di si prezentohen në, në Europë. Dhe më dhe në të jem kërëz, ndo njerë do të dalë në për Europë të shofë si rinë produkte qiptare në për rafte, sepse të gjithë që a kemi dalë, kemi parë, në botë shëfë vetëm gjërat bukra. Sa ka lërë në Shqipërinë, në rejonin, shëfë gjërat bukra. Uh, ndo me sa kam parë unë që nuk e kam shumë, nuk jam shumë e fushës, por me gjitha të, Mund mendoj që mund të ishte një strategji e mirë uh, që ti mban një sasi të produkteve që ke me paketimin ekzistues dhe krijon dhe një produkt tjetër të të që i vë një emër po themi ose një uh, identitet pak më ndryshe, por që dhe paketimin e i e shoqëron identitetin, domethënë krijon një markë brenda markës që është dhe produkti dhe emri dhe të gjitha shkojnë më tepër rreth asaj ides bio dhe ides uh, veçëndrushme që kjo është një ide që pra qëndron ajo që ti thua është shumë konkrete dhe kanë filluar ta bëjnë disa është gjë e mirë edhe për të mundur atë frikën që thashë që e kanë shumë biznese. Pra, që ke ato që ke, bravo, sa të salon një rrisë. Shpesh në? ju kam, ju kam shpigu këtë gjë, shumë klientve, që, okej, okay, ti shetë këtë produkt, po themi X Salam. Okej, okay, kërëm një brand, sepse njerëzit janë të cudit shumë. Pa, zero në portofollin që pa, keme, e farme. Ti njër. mund ja që është të njëtin produkt, me, një, me dy paketime ndryshme, edhe do shosh këtë do zjedhë. Pra ti këtu i ke dhe në mundësin vetështë, që të bësh gati pra të ndryshimin e ma, po themi, pa. në, në imashë. Ka disa biznesë, për shumë, unë kam bënu me këtë uj në dukat, mm -hmm. kam bërë shishën e vogër. Një gjë që pa të më diskutu ma dhe qunat që dritonin, ka vështë qenë kul që ata në fillim vitin e par i vun logon Lufra Sipër. Mm -hmm. Sepse këshin këju një besim, po themi, të njerëzit që konsumonin produktet e tyre, dhe një farforma ajo duke qenë një brand serioz kur ti fut një produkt tjetër, njerëzit janë të prirur të besojnë, se sa kur del, nuk kush është ky e kupton? E kanë atë pjesën që duan ti njohin, sepse është tregu i tij, është, pra nuk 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 e njeh ndoshta shpesh produktin, nuk e ka aftësinë për ta gjyku. Dhe niset tek pjesa e besimit, sepse vendi kshu është, pra ai njeh filanin apo ai bën ujë mirë, kost mirë. Dhe Ata përdorën logon sipër dhe i dha shumë impakt. Vitin e parë mbajtën, pastaj e hoqën. Por ishte një mënyrë marketingu shumë e mirë. Dhe kam parë që ata të tentojnë këtë gjë që ti po thua, për kanë nxjerr disa marka brenda markës tyre, për ato Ta. themi produkte të ndryshme. Janë në disa biznese që tentojnë këtë gjë dhe është gjë shumë e mirë, sepse ty këtu të jetë mundësin për atë, po themi, gjithë ciklimin e paketimi. Sëpse edhe kjo idea që ti the bio, po Po zgjerohet. Po normalisht duhet edhe më u kuptu se si çfarë është bio se shpesh këtu abuzohet, nuk e kuptojnë njerëzit shumë, mendojnë se është bio vetëm pse e ka marrë me dorë vet aty në fshat, po të gjithë e dim procesin e bios, çka do të thotë që nga toka në mënyrë se si është rrit. Edhe ka raste kur abuzohet me këtë gjë. Pra, është i njëjti produkti, është jashtëm bio dhe njerëzit e marrin si të mirë qenë prandaj duhet të ketë edhe një një rregullator që ti kontrolloj këto se është certifikim me vetë, pra vjen grup ekspertësh që ta konstatojnë a është bi apo jo. Për që është di strategji e mirë, por gjithmonë duhet të parë edhe pjesa se si si do ta ngancosh në treg. Se në njëherë ka un i ndjek shumë këtu produktet, ka shumë produkte në Shqipëri shumë të mira që kanë dështu. Sepse edhe mënyra se si prezantohen edhe buxhetet që kanë për marketingun sepse në Shqipëri të duhet shumë buxhet për marketing. Për ty sepse tregu është i mbingarkuar me produkte, koi gam produkte shumë të madhe. Ne mendojmë se s'ka apo ka shumë realisht. Edhe shumë produkte më vjen shumë keq se shumë shpesh shoh që shkrijën disa produkte, brende shumë të mira, nisma shumë të mira ndoshta edhe nga fakti që s'kan suport financiar. Pra, këto biznese duhen gjurmuar ndoshta nga shteti, sepse janë asete gjithë në fund fundit. Edhe përfundon gjithmonë te të jetë brende të forta në Shqipëri dhe vetëm ata ecin si përpara. Ndërkohë dalin shumë nisma, shumë ide dhe shkrihen gjatë rrugës për shkak edhe të sistemit si funksionon biznesi. Po. Pra, Ëh, uh, Do me thënë, me këtë pjesën e dizajnit, po ke filluar që po merë, do me po, thënë, e ka është në rritje, se jo vetëm të pjesë au shimore, po për kam përshtypen ka dhe pjesë të tjera të, të tregut, po themi që, për shumbo, këto produktet të shimore mund të ke nevoja dhe për të komunikimin në rritës sociali, ose në... Po, normalisht, kjo është gjë e bukur e dizajnit, që është një pattern komplet i lidhur ku ti fillon me një produkt, ai produkt duhet të ketë lëndën e parë të mirë, duhet të ketë paketimin, pastaj ka një deg tjetër ku do është promovimi, rrjetet sociale, mediat, online, offline. Pra ka shumë fusha ku uh, se si çfarë do të si duhet ta lidh me një gjë që të arsyeja pse shumë shpesh shumë ide të bukura dështojnë gjatë rrugës disa për tyre që marrin këto nisma e çojnë deri në një pikë caktuar, po themi. Kanë një produkt, bëjnë një paketim cool dhe e mbyllin sepse nuk e shohin të arsyeshme pjesën e Ose se vlerësojnë ose s'kan kapacitet. Ëh, do të thënë që është një nevojë shumë e madhe për për ta promovuar aty aty gjën. Ëh ka shumë mekanizma se si, si mund të provohet, nuk është vetëm rrjetet sociale. Ja. Sot ke pafund, është një pafundsi se rrjetet sociale ne i marrim kishte i fazë në Tiran, ku të gjithë thoshin, ua, sa sponsorizoj kam pun. Edhe u këju një, një iluzion bi rjetet sociale që po i sielin punë. Ato realisht të sielin punë, por ideja është të këjimi i klientve organiku një quaj. Uh -huh, uh -huh. Pra të ka ardhur dhe si do i bosh. Që të vim prapë. Që të vim, prapë, vim, prapë, vim prapë. Aty pastaj të e ka format tjera do bësh një kartë besnikërie, do t'a informash për produktet, pra do të gjesh shumë kanale si t'a ambash aty. Unë për fatë mirë më kanë dimuar, duke një orë shumë kontekstin më kanë dimuar shumë kjo pjesë në, në kontributin që i kam dhënë biznesit ku, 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 jemi ne, e, jam mundu të shfrëzëzëj qdo kanal, edhe duke pas budgjetë shumë të vogla, marketingu, që ne e fillumë si biznesi vogla, pra kishtë i konkurentë shumë të madhe në trekë, bëni një reklam së të gjithë bugjeti që ti bëje në, ah. në vit. Edhe kom baskoj nga të pra me gjëra cilat sepse jo gjithmonë duhet të kesh buxhet marramendës për marketing. Mund të bësh gjëra smart, si mos në rastin ton që edhe unë edhe Joni të dy merrnim vesh, e futeshim bënim gjërat posterat me një fushat vogël në një hint në ngacmim. Por çfarë ndodh? në treg fillojnë vinë ata pa themi peshqi të mëdhenj. Edhe vinë futen në uh, furishën e pra kanë të sulmojnë në sensin e marketingut, se kanë buxhete dedikuar, ata nuk vinë me fitu direkt. Planet e tyre janë bazë 10 viteve. Do sa ne jemi një lokale, lokal. Kur je brand lokal duhet të kesh parasysh që duhet të jesh shumë origjinal shumë që më dollë ma burgerin, kur ne e mi hapë nuk kishtë një burger house, po themi të mirë fillë si që ishim neve, pra i koncentruar të burgeri, pra kishtë në një që bënde, po bëndin edhe pasta edhe suflache. Kur ne e hodhëm si ide, fillun me dollë si kur kurdat, pa fun biznesa dhe e bukra është që Shumë bëjtyre të ndojnë, kopjojnë tjetër, neve, një tjetër. Dhe këtu fillon pastaj devijimi. Sepse e ti tenton të bësh diçka si një tjetër, por nuk jemë original, dhe aty kam mbaruar cikli jot. nuk ka asnjë gjë të keqe të inspirosh, kupton? Un vetë rriç dot ditë duke parë brandet më të mëdha, po çfarë bëjnë si, si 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 trajtojnë, kam qenë para dy vitësh në Talik, kam vizitu, vizitu 18 burgraus, kam shku, kam fol me menaxher, kam pyet. Po të kriju një ide se si e trajtojnë, sepse nuk mund të shkura i di gjitha, që thonë du t'jesh eksplorus. Edhe këtu, kjo bëndot që fillojnë, da një shofin, o oh, e pra po i hecë, po bëjnë një shkatil, merë bëndë dy ndryshime, vjenë rift shëfë, shë po bëndë i aty, <laughs> shkonë pas taj me ndënë se po bëjnë gjë, po, kjo gjë dëmton të regun, sepse unë ja u themë gjithë nuk, nuk e kam për qështje kështu pse e bëre ose diçka tjetër absolutisht jo mua më intereson të hapem burger house sepse e sjell klientin tek produkti jon. Por në momentin që ai vjen, ai duhet të përballet me i cilësi që dha ndërvel, të zgjelli ku i pëlqen shija. Çfarë ndodh? Ndodha ai efekti që krijohet një një imazh për produktin i gabuar në shumë raste, sepse ai vjen, ti e ke marketu, vjen, gjeni tjetër ulet e provon, po thotë s'm pëlqeu, thotë nuk marr më kështu se fusin gojë pra është direkt një klient i humbur nga ajo. Pra kjo duhet jetë kontributisht, kur bëjmë gjërat të tila, ti bëjmë bukur, ti bëjmë mirë, ti bëjmë të shishme, të cilësore, shumë të rëndësishme. Pra e në disa pika që duhet i mërmbohat më qdo biznes e, ndryshe, do përfondoj një produkt tjetër. Pra. E, kur një produkt i hip populariteti, duhet pa tjetër tjetër dhe cilësia. sepse ndryshe ashtu më dëmton mu, jo se më dëmton se ke hof. Më dëmton që ti bën një produkt të keqë. Pra, këptak. Pra, kjo është problemi gjatë të tjerë ti optimi. Në më thona, ideja konkurencës në një farë mënyrë është gjë uh, e mirë, sepse konkurenca rritë të uh, imajin e produktit, uh, tipin e produktit. A, ah, është. Edhe duhet në një farë mënyrë të... është një rukëtimi për bashkë të për pra, Në rrasë e hynë në këtë trekë, duhet të aqo shpjatë se në me lartë së që dhe unë të vi me lartë për sejpra. Në pra është si një kështu me steps, sepse një konkurencë e fort e rritë shumë standardin, që nga në dizajnit, që nga në, po themi, edhe biznesit, edhe produktit, edhe cilësis, sepse ti do të ndosht tjesh më mirë se tjetër gjithmonë, absolutisht. Por momentin që ti del duke mundu në njërë, po themi, të vrajsh të adëmtosh tjetërin, atër kjo gjë nuk bënë i prish pun dhe vetës dhe mua, dhe, dhe. dhe tregut. Edhe kjo ky fenomen është për momentin në fushën e gastronomisë, sepse të gjithë duan të futen në, në këtë gjë që është shumë e vogël, pra. E këtu shumë vonë kanë filluar marr brende globale, sepse unë e di shumë mirë kam djeg ata kur shkojnë në një vend të caktuar, bëjnë një analizë shumë të detajuar të konsumit. Dhe ma që banorë sa ka tirana dhe atë sa ofronë, unë nuk e di si e marrë nguzimin, dhe ma thonë me ardhë të Pra, ka disa brende, po t'i thush në Shqipëri, thot, a, jo, thot, sa so milion ka. Dënë, pra, kjo është ideja. Ndërsa konkurencë është e, e bukur, unë, Shalë, një shambull që më shumë, se më shkoj shpesh për punë të Istanbul, më bëmë për shtypje, dhe shumë biznese flasë për street food, janë, po themi, 15 biznese të njëj ta në një, një lagje, të i gjithë punojnë. Pra, ideja është që ti të sjelë gravitet në zonë, kërë kemi apë më shërë, ishte interesant si ishim veç ne më shqim. Dhe të fillu një, dë, tre, katër, u afruan disa. Edhe më thoshë një të ohë hapë këtë, ku së kanë si më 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 këtë gjë, sepse momentin që e, klienti vjen në atë zonë, është i joti dhe i gjithë. Oh, dider. dhe një ditë do vitë e këtë, një ditë e ka i përsen oh, vëllë. Po kryo se tipë cluster. të pra, ideja është të kryo është një pikë graviteti, po kryo dhe këto pikë atë graviteti, dhe të shërbesh do përnojnë. Yeah. Po okay, jove kësho si gjera të shpërndarë, është të sajume, është këta ndisë të tregë. Është... Alredi është i e zarumë, po njët keqët. Por ne nuk bërzojme se kemi këtë pjesën e pasionit shumë shumë të marrë. Uh, me shumë shumë qef, uh, e kisha që të bënë një podcast bashkë. Po, <laughs> uh, ishte... Um, ishte po, uh, shumë nuk e di si duk ty kjo ideja e podcastit. është një brand vetëm në një farë mënyre, apo që Uh, un nuk është ke fusha pa pa fix po të marrim në një gjë për të ngrënë bëhet dhe ke fusha gastronomisë ta bëjmë ta bëjmë ditë shoni burger show është do ta çojë njërin se është cool ai nuk e ka podcast po e ka e ka po ta shohësh mundin është kështu si ti në tavolinë dhe e përgatit burgerat mm -hmm. përpara tavolinës dhe merr çdo zonë në Amerikë prestigj se si pra merr brende të caktuara dhe tentojnë ta bëjnë burrin si ai. Kështu mm. <gjë> që do ta çojë atë ta shohësh shumë cool. Ja, bëjmë, bëjmë një episod që të marrë disa burger nga vendet ndryshme. Edhe shohim si <gjë> super shumë, shumë shumë nice, nisma shumë e bukur. Sepse në ndimon për shumë unë kur kam hy edhe shumë për tyre i njifja që por kur kur kjo dinamika që ka Tirana nuk na lejon ti dim që janë të bëu këto kolegët ta, ta, ta. tan. Edhe jam i nat biles më kishin ik shumë epizode, se i ndjek sa rin xherë. Po nga çishë nga ku më kishin ik disa dhe më tu i pa kështu për çeva vash. Edhe po zbuloja gjat rrugës se të gjithë këta ta, që kemi ta, ta. pas koleg pas kanë ecë, se kupton ai u knaqa sinqerisht ishte gjë e mirë. Faleminderit. Ja, se përveç se promovon punët që bëjnë edhe njerëzit, pra ta, që është rëndësishme të kuptojmë çfarë sete ka. Kjo është në fakt ideja që pavarësisht se deri tani ë uh, nuk se ka shumë persona që më thonë që pse nuk fton kështu VIP I, <laughs> që triten edhe shumë audienca <laughs> dhe <laughs> jo, domethënë në në fushën e, në fushën e dizajnit arkitekturës ka ka po themi arkitekt që kanë uh, uh, bër shumë uh, që kanë po ideja është që ekosistemi është shumë i madh ka persona që kanë uh, zyra të vogla ka persona që kanë zyra të mëdha ne jemi të hapur në momentin që dikush ka <laughs> diçka për ta dokumentuar edhe për ta share uh, jemi të hapur për ta kjo për ta ndarë kjo gjë më pëlqen shumë fakt sepse në Tiranë ka një ka një fenomen që shumë arkitekt, dizajner, planifikues, artist e bën gjëra shumë interesante. Realisht në një, një herë unë për shumë kolegë një of, i shof kanë bëjmë profesion në arkitektin, por kanë autonisma të si puna ime, merën edhe me dishka tjetër. Dhe është për atë bitë se shumë arkitekt kanë bota ja. si për në Tiran, po të mira shumë, ha? edhe, kjo është gjë bukur, që e, në Tiran ka njerëz akoma, ka të aftë, edhe është detyret gjithë dhe që ti të nxjerim parë, ta dhe, ta kuptojmë sepse është kriju një ndjesi si kur pëngele njerëz të aftë në Shqipëri. Ja. Gjithmonë është kjo shu frika, por këtu janë, tjeshtë kemi zjanë e më përmohon, <laughs> të të përmëllonë, të të Kështu që këto nisma të si jotja janë gjë shumë e mirë sepse um. na bëjnë të kuptojmë ku janë këta njerëz, çfarë po bëjnë. Ëh, uh, një nga gjërat që doon pata një uh, kështu Në fillim ishte kjo ide e brendit të podcastit, Podcast, ja. Uh, që nuk e disi të duket, po uh, ishte thjesht një, dhe unë fillova një vizatim. Jo, shumë unë fungret. që kërë e pash, dhe më thonë, edhe të ma thosht të që e ka bërë di kushtë tjenë, dhe të të shë ajlë. që ndjehe dora jote, dhe në duke qenë zëtë prej vitesh, edhe e ndjeva, ishte shumë ku, pra ishte fix në stilin të, dhe unë në bajmen që të skicat shkollë, për bërë, <laughs> që ishte, së të marrë një nga ato skicat, dhe ke modifiku pa dhe është bërë brendi, po në fakt të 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 edhe podcastit nuk është se kanë një brand ose një një logo ose një gjë të caktuar, kanë një se tip cover art quhet, do të thonë si një tip Gjithmon albumi. Është po, po, po. Ë, ashtu fotograf albumi disk. Ashtu është dorë se, se e, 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 po të shohësh për shembull thumbnail mm që përdoret në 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 YouTube. Po. Po ti shohësh që shumë brande të mëdha ja? e kanë filluar me një thumbnail që i duaj një imazh për ta, pra, jo as po pra, themi pra. klientin nga i klikimi i parë, janë kthyr ato thumbnailet në brandet pra, pra, I, so. e tyre, pra kështu ka lindur edhe tek podcastet e këto ose po themi në nëse në Spotify në, gjithë këto shef gjithmonë i kohër, edhe ti fillon atë e njefë si, si brand, nuk njefë më ikonën, asë oh, atë e shkrimin. Pra gjithmonë të kjo fush, më ka bërë për shtive gjithmonë nga pjesa që nuk ke logo, po ke pa, të një imash të malë të thmonën në mendje. edhe pas taj atë mundohë është të në për grafikat ndryshme mundohë është të zbërthesh, të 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 marrë është element nga jo të bësho. është është gjë e bukur. Mujtu i gjë tani. ta nëzjerim shë jashtë E kërë për vija këtej, më kujtua, kemi shku i herë me një dumdum -dum bashk për të marrë të tavolina. <laughs> edhe aty po më se ti më thejë për një partë po, për një partë edhe po më se që fa kemi bërë gjithë të vite e guptan <laughs> edhe më kujtu i moment dhe më thënë kemi qenë mi dumdum dum nuk e marë të tavolina edhe du dalë të edhe që Jo gjithmonë merrem me vetëm arkitekturë, por që, pa, që pa. e kemi filluar me dum dum. Edhe kështu që, që ti gjithmonë ke qenë ke pas këtë pjesën e iniciativa edhe që ka pëlqy, ke nisi gjë, ke fillu i gjë që filloi gjë tjetër. Kështu që besoj që gando bësh gjë tjetër, nuk, nuk nuk e ndalon këtu. Ja, ta shohim si do si do filloj kë vit i ri. Tam. <laughs> mund të jemi edhe mund të mbaroj pandemia, mund të kapen më çetë. Më Inshallah, se un jam, domethënë Këtë muaj, mbeles së më kujtu. ë që mund do ta mbyllim kështu shumë cool se jam ne kam një projekt që jam përfshirë në zyrë kur kam qenë te Connecti me Claudine Warden. ë kemi pas bër para 6 viteve në nismë babagjyshi sekret që po që e folën po na doli nga mendja më fal më kujtu tani <laughs> se desha ta them me çfarë do e filloj viti po më po e mbyll me kët dhe nuk e di me çfarë do e filloj në <laughs> okay. janar. ë kemi pas nis këtë nismen ishte kështu kur isha në zyrë po po krijonim një ide për të bërë një diçka që ishte komplet jo fitim për rëse që do i vinte në ndihmë fëmijëve por jo domosdoshmërisht dë të, të varfra që mos të kesh pra ishin të gjithë fëmijët e filluam këtë nismen e, ka vasjen një brainstorm shumë i shpejt në zyrë pra ishim shumë të kajkuar të gjithë unë u arda Klodi grupi tjetër edhe në diskutim si për duke dhe në hinte u këju, baba gjyshi se kajtë po thajnë. Dhe mbaj bëjmë mend, dhe dhe ka qenë fund vitë, kështu edhe ishim si sot, me zi pres t'i kry pun e vitit, pa. jam mullë për, për pak ditë me duaj të bëja brendin, të bëja web design, dhe t'ja shpjegoja dhe programu sepse ishte një sistem kompleks që duhet skanoj letra, ty në të klienti, t'a zhjithë temë, edhe gjithmonë ky fund i vitit është kështu me sopa duke i kryer shpejt. Por si thash fillim në herë kur i bë kështu në në presion dalin gjëra shumë po, bukur, ne ka profesion janë të kreativitetit doin çka kështu shtyrja. Është është një bus shumë i madh. Edhe ja, edhe un jam duke mbyll se e kam një projekt shumë për zemër, pra duke qenë se kam qenë çën krijime të e e, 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 kësaj nisme at vit në gjithë zyra kemi lënë rrogën dhurata sepse është i nisëm kull që po e shfrytëzoj këtu me i ftu njerëz sepse ka ka një një mori letrash pafund letra fëmish që kanë po themi që nga nevojat më bazike a kërkojnë një lodër, po ke nga ata që janë në raste shumë prekse që mund të kërkojnë një lavatriçe për mamin e tyre, sepse thotë i lën mami me duar rrobat. Kështu që i fëtoj njerëzit, do shta do të thrasim ne i bëgajgjështë. Po, edhe unë po, po e vendos të linku i videos po, posht të po, descriptionit, po e vendos si, si link. Bëgajgjështë i sekret pi lë është, është një procedur shumë e thjeshtë, do kënaqeni me i po letrat që shkruen <laughs> njën, do e lishtë tjënë të papar Do, sa, do të kë linku, linku po. do më thëmë të përshkrimi, përshkrimi description i, description i descriptioni YouTube, i YouTube mund gjenë linku. Po, është një procedur shumë e thjesht, një letër, ka pa fund dorata që mund të platforma shumë e thjesht kuptohet një person që përdor këto teknologji të e, e merr direkt. Kështu, kështu po mbyllim në vitin me këtë dhe në janar na presim punë shumë pra. Po. Kështu që e kuran shumë faleminderit që erdhe dhe isha këtu. Isha shumë i relaksuar këtu unë zonisht kur më ftojnë këtu e gjithmonë jam me ca njerëz për ball, kështu që isha vëzhgëm para të sa muajsh në një kështu pack up night. Edhe duhet të flisja më shumë për dështimet. E kuptoj. <laughs> edhe isha kështu të gjithë që më shifnin, do më dhe në që është të thonë kjo, dhe beq për ju thoja dhe që sot folim pak më të relaksuar edhe ishte cool. Që që... Shpesoj të jeshtë ndjerë mirë. Shumë mirë. Yeah. Edhe do shqiemi, besoj të të bëjmë atë idën që thamë <laughs> dhe gustina. Pa tjetër, do më burger show të frikë shumë show. Okay. Uh, për gjithë personat që mund të kemë parë videon dërta një në fund që shkoj dyku kemë rreth një orë, Uh, po është të përshkrimi videos një YouTube do gjeni për uh, linkën e baba sekret për gjitha të, të që duan të bëjnë të lundur të sa një të vejgjel me arsa kanë mundësi uh, dhe do shifemi të kë uh, epizodit tjetër ose aronit bëni follow ose subscribe një YouTube dhe një Instagram uh, të in i parin zanar për jem dherë të kërën nesër da shove